Përshëndetje, të nderuar teleshikues të televizionit kombëtar Klan, mirë se vini në emisionin e përjavshëm Pro Business me fokus sipërmarrjet dhe ekonominë. Shqipëria synon të arrijë objektivin ambicioz prej 54.4% energji të rinovueshme deri në vitin 2030 dhe të kthehet në lider të energjisë së pastër në Ballkan. Do të flasim pikërisht për një nga kompanitë më të mëdha në vend që ofron zgjidhje për çdo nevojë në fushën e energjisë, nga projektimi, prodhimi e deri tek furnizimi. Po flasim për Albesol, kompaninë e cila ka sjellë një pjesë të gjigantit botëror, Schneider Electric, në vend, pasi operon identik siç funksionojnë kompanitë e Schneider Electric nëpër Evropë, me stafe të trajnuara atje, me produkte të Schneider dhe certifikime të Schneider. Do të kemi mundësi të njihemi me disa prej veprave të realizuara dhe më pas do të kemi në studio menaxherin e përgjithshëm të Albesol. Ndërsa në pjesën e dytë do të flasim për investimet në fushën e energjisë me të ftuar nga OSHEE. Ndjekim më parë materialin. Ndodhem tek Albesol, kompania lider që ofron zgjidhje të plota për çdo nevojë në fushën e energjisë, nga projektimi dhe prodhimi e deri tek furnizimi. E themeluar në vitin 2006 dhe e drejtuar sot nga menaxheri i përgjithshëm, zoti Shpëtim Shehu, Albesol ka ecur me vendosmëri në rritje të vazhdueshme, duke realizuar projekte me impakt kombëtar në fushën e energjisë dhe duke zgjeruar vazhdimisht gamën e shërbimeve të saj me inovacion dhe besueshmëri. Që nga viti 2008, Albesol ka forcuar bashkëpunimin strategjik me gjigantin francez Schneider Electric, duke u bërë një nga partnerët më të licencuar dhe të autorizuar në vend. Albesol gëzon licencë ekskluzive për prodhimin e paneleve të tensionit të ulët deri në 4000 amper. Është distributor zyrtar i të gjithë produkteve Schneider Electric në Shqipëri dhe ofron ekspertizë dhe besueshmëri në çdo zgjidhje energjetike. Me një histori prej më shumë se 180 vitesh inovacion, gjiganti global Schneider Electric vazhdon të shkruajë historinë e bashkëpunimit me Albesol. Falë përkushtimit të pandërprerë dhe cilësisë që Albesol ofron në treg, në vitin 2017 Schneider i ka besuar asaj një privilegj unik. Duke i dhënë Albesol ekskluzivitetin për prodhimin e paneleve të tensionit të mesëm SM6 deri në 20 kV, switch gears ose ndërprerës për të gjithë rajonin Shqipëri, Kosovë, Maqedoni dhe Mali Zi. Ky hap nuk është thjesht një certifikim, është dëshmi e besimit absolut që Schneider Electric ka ndaj ekspertizës dhe profesionalizmit të Albesol. Ndodhem pikërisht në zemrën e prodhimit dhe inovacionit në fabrikën Albesol në Baldush, ku krijon zgjidhje të avancuara për efikasitetin energjetik. Këtu çdo produkt dhe shërbim mbart një ekskluzivitet dhe cilësi të garantuar, duke e bërë Albesol një nga aktorët kryesorë në treg.